nuk e ftua në mbledhje, revoltohet Rudina Hajdari dhe merr vendimin e prerë. Jam e indinjuar, uroj të ketë qenë një gabim teknik. Deputetja Rudina Hajdari shprehur e indinjuar lidhur me komunikimin e fundit të mazhorancës për këshillin politik. Ajo thot se mos përfshirja saj në komunikat shkon kundër gjithë përfshirjes që është trumbetuar gjatë kësaj kohe. Gjithsesi, Hajdari shpreson se kjo të ketë qenë një gabim teknik, ndërkohë që konfirmon pjesëmarrjen në këshillin politik. Të nderuar antar të këshillit politik, së pari dua të shpreh indignatën time në mos përfshirje në komunikimin e fundit. Siç edhe ju e theksoni shpesh, në komunikimet tuaja gjithë përfshirja dhe jo përjashtimi duhet të jenë themeli punës së këtij këshilli. Uroj të ketë qenë thjesht një gabim teknik. Në emër të opozitës parlamentare, rikonfirmoj prezencën dhe uroj që kësaj here të mund të bisedojmë për ndryshime kushtetuese të cilat do të votohen në seancën e datës 30 korrik, gjë e cila nuk ka qenë e mundur për shkak të refuzimit të disa prej jush për ta trajtuar këtë temë apo kundërshtisë ndaj ideve të saj. Siç e kam përsëritur edhe në çdo mbledhje të Këshillit Politik, uroj që ashtu siç janë bashkuar mbi 80% e shqiptarëve rreth për shafimin të idesë për hapjen e listave, ta bëjmë edhe ne në ato tryezë duke treguar se të gjithë jemi në nivelin e duhur të përfaqësimit dhe dimë të lemë janë interesat personale për hir të interesit madhor të Shqipërisë. Me respekt, Rudina Hajdari.